Jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt. Unë nuk jam vetëm në studio, jam me kolegen time Mirilda Tili. Mirilda, përshëndetje, takohemi tashmë në studio, pasi para pak minutash kemi qenë në komunikim nga tereni. Kjo është e mira e gazetarisë? Sigurisht, faleminderit. Ndërkohë që ne do të jemi po ashtu në komunikim edhe me biznesmenin Sinan Idrizi, i cili është tashmë në lidhje direkte me ne përmes Skype-it. Përshëndetje zoti Idrizi, jemi së bashku drejt për së drejti. Ju përshëndesim si unë po ashtu edhe kolegja Mirilda. Përshëndetje. Në fakt, do doja të ndaleshim tek akuzat të cilat janë ngritur ndaj jush. Jeni paditur nga zoti Adnan Polat për përvetësimin e 3.5 milion dollarëve edhe për mashtrim. Po ashtu, do doja që së bashku edhe me Mirildën tu, por edhe me shikuesit të cilat na ndjekim, të ndaleshim tek kjo marrëveshje. Për çfarë marrëveshje i referohet zoti Polat? Keni nënshkruar ju një të tillë? Shiko, jemi pak më korrekt, nuk flasim për përvetësim, nuk flasim për mashtrim. Flasim për kthim të shumës depozituar në mënyrë bankare pranë kontos time për blerjen e një kompanie në Shqipëri, ose disa kompanive. Te kompania që keni që do të blinte zoti Adnan Polat, zoti Idrizi. Cili ishte roli juaj përveç se garantuesit, do ishit dilleri, ishit cila ishte pjesa juaj në këtë histori? Jemi pak të flasim pak më shqip për ata që kuptojnë. Po, patjetër. Një bashk ortak me këtë në blerjen e kësaj kompanie. Pra, do të ishte investimi përbashkët. Po, investimi përbashkët dhe njëkohësisht garantues i formës së parë të kaparit të dhënë drejtë të tretëve duke u bllokuar në konton time. Garantues e kredisë do të thotë edhe garantuesi i procesit të shitjes blerjes? Të lutem, i kaparit, jo i kredis. I kaparit, ndjes, ishte lapsim. Garantues i kaparit për të bërë gjithë blerja, apo vetëm sasisë që ishte për kapar, sepse duhet kuptuar kjo situatë, zoti Idrizi. Shiko, shumë e qartë, kemi ardhur për në Shqipëri për blerë një ose dy kompani, për para se t'i blejmë to, kemi kërkuar të bëjmë audit, pra një diligence. Në këtë moment, kemi zoti Adnan Polat, ka autorizuar një kompani të huaj ndërkombëtare me seli në Tiranë, të bëjë auditin e kompanisë. Është bërë audit i kompanisë, ka dalë një kompani të jetë korrekte dhe pastër, një nga këto, të jetë e pastër, është depozituar kapari për të blerë kompaninë me aksionet të plota ose të pjesëve, dhe në kohën që duhet bëjë pagesa e plotë, pavësia financiare e pjesës të zotit Polat për arsye bankare, nuk është në mënyrë të drejtë për drejtë e angazhuar. Pse nuk u realizua kontrata? Pse nuk u realizua shit blerja? Për arsye në thjesht, pa aftësive financiare për të bërë këtë transakcion. Pra, në moment që banka nuk e ka marrë përsi për të bërë këtë financim, atëherë kemi ngelur tek pjesa e likuiditetit të plot të blerjeve të aksioneve. Kemi 3 vjet me këtë histori, duke blerë këtë histori, dhe kaq. Nga ky moment, zoti Adnan Polat, në cilësinë time të garantuesit të kaparit, më kërkon rikthimin e shumës. Një histori që duhet ta zgjidhim midis palëve. Tashmë, edhe ai dhe palemi, kemi koqe. Unë kam drejtuar gjykatës që nga java e kaluar, dhe zotin Polat, pavarësisht komunikimit miqësor që mbajmë, këtë për kjo është një çështje administrative që as nuk lëshoj pe, as dikush tjetër. Për cilën kompani tjetër bëhet fjalë? Sepse ju na shprehët pak më herët që janë dy kontrata, ose më saktë dy kompani për blerje. Njëra bëhet fjalë për karburantet. Shiko të lutem, kam një marrëveshje mirë kuptimi për të disa kompani në Shqipëri dhe në disa sektorë të ndryshëm në sektorin shqiptar, qoftë energjetikës, qoftë hidrokarbureve, qoftë turizmit. Për çështje etike, nuk mundet dot, nuk mundem dot të denominoj emrat e kompanive, të them për këto ose për këtë kompani. Janë disa kompani përsërisht shumë serioze me njerëz tepër korrekt, të cilëve duhet ju kërkoj ndjesë për këtë vorbull që padashje është krijuar nga kjo histori. Do ta ndryshoj, cënoj marrëdhënien tuaj me zotin Polak, kjo marrëveshje dhe mësa kjo padi në prokurorinë e Stambollit, pak të në këshu vinë njoftimet nga media turke? Oke, kjo është histori. Shkupjune e medjave turke është një lajmë që është përrapur në mënyrë shumë interesante. 35 gazeta turke më thanë dikush një miku ime në faqet parë, pa emër nëjse, kjo është histori e dhënjës dhe e marjes. Është histori shumë e thjeshtë. Nëse jam unë ai që kam mashtruar, do të më shkojë unë. Në të kundërtën, unë zotit Polat i thash, marrëdhënie miqësore, si e kemi, do ta vazhdojmë, por nga ana tjetër ka dhe një arsye tashmë racionale që kjo të pikëzohet. Mirpo, për mbi këtë, unë nuk mund të kuptoj dot, për shembull, unë falenderoj juve të paktën që bëni gazetarinë që më merrni dhe opinionin tim dhe më pyesni, por nuk mund dot të kuptoj për shembull furin në Shqipëri që askush nuk pyeti ditën e parë të paktën pjesën time, po doli me gërma të mëdha mashtroni Idrizin.
Unë nuk kuptoj për shembull dot politikisht, mund të kuptoj pjesën tjetër për shkak të lidhjeve miqësore që un kam me deputetin e Vlorës, kryeministin e Shqipërisë. Po nuk mund të kuptoj dot për shembull kryetarin e Partisë për Drejtësi, Integritet dhe ç'është një unitet që thot partia çame, zotin Shpëtim Idrizi, që ka prej disa ditësh në faqet të parë të tia, të profileve të tia, në formën më fyese, mban emrin e Sinan Idrizit si mashtrues. Nuk mund të kuptoj dot për shembull që një Shpëtim Idrizi që shkon në kohë Ramazanit dhe para Ramazanit dhe shet pjesën e tij muslimane si besimtar me iftar dhe me syfyr, dhe nga ana tjetër në mënyrë më të drejtë për drejt fyen një mish mikun e tij me atë gjë më të shtrenjtë duke shpifur dhe duke thënë gjëra që të paktën nuk i ka hije njeriu që është i lidhur me pronën. Unë flas për Shpëtim Biznesmen, jo për Shpëtimin Doganier. Unë flas për Shpëtim Idrizin që të paktën ai dhe shtypi që është rreth tij duhet në mënyrë të drejtë për drejtë të kishte telefonuar si telefonon ju. Njësësi kjo është një marrëdhënie që do mbetet mes jush, zoti Idrizi, por në fakt në mediat turke ajo çfarë Shua të lutem, nuk është mes nesh, është kryetari një partie, çame, unë jam një personazh, unë jam çam, jam i deportuar nga trojet e mia. Shpëtimi Idrizi është i deportuar, por nuk duhet një njeri i deportuar të paktën, sepse ne jemi më të ndjeshëm te kjo pjesë, nuk duhet, unë e kam qëllimisht e kam gjetur zotin Idrizi, sepse fyra që i ka bërë ky njeri, personaliteti i tij është i standardit tjetër. Po unë zoti Idrizi kam dhënë hak Allahun e këtë ditë Ramazani, për të tjerët, le të flasin kemi gjykatat. Për tek kësaj pjesë, zoti Idrizi, në fakt unë kam një pyetje duke qënë se tek mediat të turke ju referoheni si aksioneri i Air Albanias dhe nuk ju referoheni për bizneset e tjera që ju keni apo qofte edhe si presidenti i klubit flamurtari. Është ky një, jo sulm, po një marveshje për të ndryshuar aksionet qofte edhe në Air Albania? Duke qënë se ju jeni cilësuar vetëm si aksioneri i Air Albania në gjithë artikuit në mediat turke? Shiko, nuk e di çfarë do të thoni me këtë ndryshimin e aksioneve të mediave të Air Albanias, por ti je i sigurt që aksionet në një kompani ndryshojnë, shiten në blie sipas kërkesës së dëshirës së atyre që janë aksionerë apo jo? Po, në fakt do doja të ndërhyja paksa Mirilda, referuar edhe diçkaje me zotin Idrizi. Në fakt, po ashtu, do donim të dinim, zoti Idrizi, nëse ka qenë në dieni kryeministri Rama të kësaj marrëveshje, dhe ka patur në një takim mes jush kryeministrit Rama, po ashtu edhe biznesmeni turk zotit Adnan Polat? Shumë të lutem, këtë janë pyetje të tipit shumë pjetrit. Qani shumë pjetrit, këto pyetje të japi përgjigje. Kryeministri Rama me zotin Polat është takuar dhe i ka ofruar të gjithë për krajen e tia për të investuar në Shqipëri, me kushtin e vetëm, ose më hajdeni vetëm me projekte në letër. Sillni kapacitetet financiare të plota dhe hajdeni në këtë vend të ndihmoj, që nga drejtimet e burokracisë dhe deri tek ato të shtetit. To takime i ka bërë jo vetëm me këtë, po me të gjithë personazhet, po s'ka marrë në Shqipëri vetëm me zotin Polat. E përsërisë, ka marrë me gjithë pjesëtarët dhe familjen vetëm dha turke. Ka marrë me familjen Koç, nuk do të përmend gjithë familjen. Po të gjithë çfarë ka shteti turk dhe dhoma tregtisë së Stambollit, të gjithë këta kanë ardhur në Shqipëri me thirrjen time për të investuar në këtë vend. Nëse është gjynaj që ne dimë në këtë vend të investojmë, kjo është histori tjetër. Por të harroni një gjë, shantazhi me pjesë të këtyre palasave të politikës, me emrin dhe me mbiemrin tim, ti je i sigurt që mua në mënyrë të drejtë për drejtë nuk më influencon. Përkundrazi, më shtojnë optimizmin tim për të investuar. Për këtë nuk jeni të sigurt. Zoti Idrizi, unë dua të flasim pak për Air Albania së bashku. E para njëherë dua t'ju përgëzoj për faktin që e morët TCO-n më në fund pas kaq shumë zvaritjesh në kohë dhe protokollesh, tashmë mund të fluturoni drejt Europës, jo vetëm me logon e Turkishit, po si logo e Air Albanias dhe kodet e saj. Kështu që është një arritje, duke qenë se ishte promovuar shumë herët, por vetëm para dy javësh mund të ta siguronit. Lutem, thuaj atij ekspertit që ta ka perifrazuar këtë, nuk kemi fluturuar me logon e Turkishit, kemi fluturuar si Air Albania, kemi një kontratë me Wetlist me Turkish. Dakor? Po, por në kodet keni qenë me Turkish. Gjithsesi, përveç pjesës së aksioneve, sa keni investuar ju? Cila është vlera investimit tek Air Albania, pjesa juaj? Duke qenë se në fillimet e kompanisë me regjistrimet në QKB dhe me deklarimet që u bën po në mediat të turke, kishte një disnivel të çuditshëm të shifrave. Cili ishte disniveli i shifrave, thotë? Fund keni deklaruar në QKB si investim 100.000 dollar. Jo, më kemi mungesë informacione akoma. Dinabes e MDN-i, është në QKB, zoti Idrizi. Të lutem, ju ngatroni. Është në ekstratin e QKB-s. Të lutem. Ju ngatroni nga dia apo nga padia MDN-in ditën e krimit të saj si fillim me aksionet e vazhdimësisë të MDN-it tek Air Albania. Merrni informacione dhe shikoni. Do të nxjerrit tash bilancat e këtij viti dhe shikoni pjesën time të investimeve sa është dhe si është. Dhe pyetja ishte sa keni investuar ju tek Air Albania? Do të shikoni bilancat e kompanisë. Kompania do t'ia bilancat sa të keni për ta parë.
sa janë, është 1, është 2, është 3, është 4, është 5. Shiko, më falenderojt pak më parë për të sonë, po të pak të ndonë më falenderojnë dhe për një gjithë tjetër, që jemi kompanija e parë shqiptare që me dignitet kemi bërë për erë të parë, të transport ka i sisor të shqiptare dhe në korë më dushim të kësa. Jemi vetë me kompani sot që flutrojnë me flamur shqiptare. Jo, ka qënë edhe i ashtu quajtur i Albanianin kone vite për parë, është harruar, por ka qënë? Flas të lutem sot, jemi sot në tregu në ndërkomtar, nuk të ka dhe i komunitetet shqiptare shumë sukses në tregu shqiptare. Nuk i bërë reklam, por tem që është Alba Wings, që është një komunit shumë e mirë, me gjitha mirësit e sa nga fillimi dhe në fund, por flas sot në këtë tregë ne jemi duke punuar. Dhe në këtë moment, të pak të prisa një falenderim, kur thash në një emision të një kolegu tuaj që kemë bërë 25 fluturime falas, askush nuk flet. Askush nuk thot përgëzime, që ke shkuar në kohë më të keq që ke marrë shqiptarët në botë e ke sjellë këtu falas. Askush nuk thot faleminderit që ke sjellë në kohë më të keq të epidemisë ilaçet falas. Ne na falenderojnë ambasadat e huaja dhe çuditërisht askush nga ju nuk thot faleminderit pak të për këtë gjë. Nuk se kuptoj, ka një vështirë të thuhet, okay, ka kaq probleme këtu derisa ka mështruar këtë. Po thuj pak dhe një faleminderit, ka që vështirë është? Jo, absolutisht, kur gjërat thuhen dhe kur bëhen si fillim thuhen, thuhet dhe faleminderit, se thuhet dhe urime kur bëhet punë e mirë. Por nuk i dëgjoj këto për shkak se ti mi shqiptar, në kohë më të keqe që kanë ngelur gruaja, ne i marrim dhe sjellim falas. Pse nuk e si fakt të pak këtë? Të mbetemi te kjo fala zoti Idrizi sepse pagesat për Air Albania nuk kanë qenë falas. Të paktën 2000 shqiptar në gjithë riad, po flisni për të gjithë riadhësimet, sepse nuk na rezulton kështu zoti Idrizi. Nuk e di si keni informacionet jo, në momentin e parë të njerëzve të ngelur në nevoj ekstreme, të 2000 persona, veç ju si gazetarë duhet të dini që ishin në rrugëve të botës, nuk dini kështë ngelur për aeroporte. Këtë po ju pyes, bëhet fjalë për riadhësimin e fazës e parë të asaj që mbetën njerëzit rrugëve, do me thëmë pas datës 13 mars? Po pra, flasë për 2000 persona, kur të gjitha kompanit e tjera ju dhanë të qmime super të kripura, ne morëm inisiativën tonë me kërkes të kryeministit Shqipërisë, duke na telefonuar dhe duke na thënë, a jeni ju kompani e flamurit shqiptar, po, bëni pjesë në shqiptarit, shkoni dhe i mjerë një kafala, sepse shetë drejta juaj, që të regoni që jeni shqiptarit. Këtë pjesë ju të nëzirë një patë, tani e mjerë me historit ka shkur për 150 apo ka shkur 250 euro. Doja të riktheheshim edhe njëherë tek tematika cilën e nisëm këtë bisedë. Zoti Idrizi, është e vetmja rrugë ajo gjyqësore me të cilën mund t'i kthej kapari biznesmenit turk zotit Adnan Polat? Shiko, është një mbarëveshje pak komplekse, me që je shumë e kurios për të lutem. Javës pas bajramit hajde me mua në gjykatë ose depozitimet e mia do të shikosh që ka janë dy gjëra të ndryshme, ose do të dorëzohen aksione në vlerën nominale të ditës që kanë qenë, ose do të ndosë diçka tjetër. Pra përsërisht, çdo gjë është si punë e bursës. Aksionet mund të ulen, mund të ngrihen, se cilë të bëjë përgjegjësia të vlerës së tyre. Unë thash, përgjegjësia ime është kjo, nëse përgjegjësia ime, unë do të dalim të shkuar, do të pranoj vendin në qytetin e Stambollit. Në të kuptë do të jetë zotëria. Nuk ka asnjë gjë të keqe. Do të shikojmë se çfarë do të ndodhë përsërisht këtë. Kjo do të jetë pyetjet vendimi i qytetit. Këta versojnë të dyja palët, të dyja grupet e kaq. Ndoshta mund të ketë mirë kuptim, kjo është histori tjetër. Por tek pjesa e imazhit tim të cënuar, unë nuk do të rishim nga gjyqi. Këtë t'jeni të sigurt. Ju kuptoj, por zoti Idrizi, megjithatë ai ka hapur një çështje penale për sa i përket kësaj ngjarje tani më e cila është bërë dhe publike. Nuk është një çështje administrative. Moment e dim ju, nuk shtet dashë ju thoni këtë, më tha ai për gatën këta. Dhe kjo është histori tjetër. Ai ka një çështje penale, e kupton, nuk ka një çështje administrative, meqë doni ju kështu. Dakor? Ti u bëj edhe një pyetje të fundit, a keni folur me zotin Polat për sa i përket koncesionit për markimin? Për koncesionin e markimit të naftës. Shiko, kur flas me hidrokarburë, u flas në termë të gjerë, nëse do detajet, jam sa të duhet, ti japshin nga depozitat, ti japshin nga markimi, se ti japshin nga rimbarkimi çfarë të duash, flas me hidrokarburë në strukturë, flas që nga krut, flas që nga lajt. Si të doni ju, kam folur, kam bërë. Zoti Polat është një biznesmen turk që ka qenë korrekt në pjesën e tij, dar nga një pjesë e familjes së tij në biznesmen më, por e përsëris këtë. Pavarësisht marrëdhënieve miqësore, pjesën tonë do vazhdojmë në gjykatë. Në fakt, pavarësisht çështje miqësore, çështja vazhdon gjykatë, çështja ime që unë dua të bëj si pyetje të fundit ndoshta. I rikthem gjithë situatës për sa i përket përveç le të themi akuzave për prezantimet mes kryeministrit Adnan Polat, por jeni përfshirë ose jeni artikuluar edhe si individi që keni bërë takimet mes zotit Rama dhe zotit Erdogan. Jeni ju le të themi individi që keni bërë këto marrëveshje dhe keni arritur më pas edhe marrëveshjet e tjera ekonomike, qofshin këto dhe të Air Albanias? Unë jam individi që kam marrë zotin Rama, e kam çuar tek zoti Erdogan, tek zoti Trump, tek zonja Merkel,
kam shuar tek presidenti Korese, kam shuar gjithandej. Domethënë un jam, nëse nuk ka un Rama nuk takon asnjë nga këta, ti lutem, ishin dorë nga këto. Lutem, ishin dorë ofisin për kryeministrin e Shqipërisë. Un jam një biznesmen që bëj punë atje dhe jam krenar që jam i kryeministrit të Shqipërisë. Nuk ka nevojë Rama ta çojmë tek Erdogan. Të jeni të sigurt. Okej. Okay. Është qartë. Mirë, në fakt, ne ju falenderojmë, zoti Idrizi, për këtë komunikim të cilin kemi realizuar së bashku. Faleminderit edhe për bisedën të cilën kemi ndarë edhe me publikun. Unë ju falenderoj juve, realisht, keni bërë detyrën të paktën më minimum që mund të bënte me ju. Faleminderit. Faleminderit, një ditë të mbar. Kemi qenë mirënda në këtë komunikim, si ekspertë tashmë edhe fushës së ekonomisë, por po ashtu mbi të gjitha e çështjes së aviacionit apo asaj që ndodh në fakt me Air Albania. Do doja që edhe përshikuesit e thjeshtë, të cilët janë duke na ndjekur, të rikthenim në vëmendje mbase shkurtimisht këtë çështje në mënyrë që të jenë brenda asaj të cilën ne kemi diskutuar edhe ata që mbase kanë ndjekur bisedën, por që nuk kanë qenë shumë në brendi të tematikës. Në fakt më vjen mirë, duke qenë se ne kemi qenë televizioni i parë i cili kemi artikuluar protokollet e marrjes lejes së fluturimit të kësaj kompanie, është kompani flamurmbajtëse, sigurisht, është kompani që ka pjesën e krenarisë kombëtare, ka filluar fluturimet me një avion drejt Turqisë në fillim dhe më pas drejt Italisë me një avion të dytë. Kompania tashmë ka dhe një avion tjetër të cilin e ka përgatitur, e ka përgati gjithsesi për të filluar fluturimet me Europën. Sigurisht ne kemi artikuluar që kanë qenë gjithmonë përtej afateve të deklaruara. Kjo kur them afate të deklaruara i referohem deklaratave të kryeministrit që thoshte nesër, nesër, pas një muaji, por ndërkohë aviacioni civil është një industri i cili ka protokolle, ka kohë, ka procedura të gjata dhe mund të them që më gëzon zemra, pavarësisht se kam qenë personat e akuzuar që flas kundër aerobenie, më gëzon zemra që kanë marrë certifikatën me të drejtën e fluturimit në Europë, pra fluturimet tona nuk do të bëhen më bashkë me Turkish si në regjistër, pra si fluturime të Turkishit, jo si fluturime të Air Albania, pavarësisht të logove të flamurit, kemi proceduar me Italinë me kontrata wet lease, janë kontrata të lagura, kjo për shkak sepse ende kompania nuk ka kapacitetet për të punësuar pilotët, stewardesat, teknikët gjithë me radhë, por ka marrë me qëra jo vetëm avionin, por gjithë personelin. Është taktik e lishme, nuk po themi që është taktik e palishme, por që gjithsesi fluturimet kanë qenë me Turkish. Gjithmonë akuzat për këtë kompani kanë qenë që është mundësia për të në vepruar si një kompani kabotazhi për Turkish Airline, që do të thotë thjesht është kompani e cila do t'i zgjerojë tregun Turkish Airline, por me destinacione në vendet e Bashkimit Evropian nga një vend i tretë, pra jo vetëm nga Turqia drejt Europës, në avionet e Stambollit, Ankarazit, gjithë avionet në aeroportet e tjerë që ka Turqia, por që do të bëjë do të kontrollojë edhe fluturimet nga Shqipëria drejt Europës. Këto mbeten për t'u parë, mbeten për t'u diskutuar, duke qenë se tashmë shteti shqiptar është aksioner me 10%, 49% i ka Turkish Airlines, po kaq ka edhe zoti Idrizi që ne kishim në lidhje Skype. Në dyshimet tona, unë jo pa qëllim e pyeta që a do të ndikojë kjo pikërisht tek aksionet e Turkish Airlines dhe nëse do të ketë një përvetësim të Turkish në majorancë të aksioneve. Zoti Idrizi e pranoi që tha është kompani shitën mblihen aksione, duke qenë se ju pa qëllim ja përmenda për faktin se zoti Idrizi nuk e ka përmendur asnjë nga shkrimet në Turqi, asgjë është presidenti i flamurtarit, klubit sportiv flamurtari, asgjë është pronar apo biznesmeni dhe në fusha të tjera edhe te hidrokarburet, por edhe në sektor të tjerë dhe në industri të tjera, por është përmendur vetëm si aksioneri Air Albania. Pra, pavarësisht se ka qenë akuza për një kontratë që ka të bëjë me hidrokarburet, është ilustruar si aksioner të Air Albania. Këto më kanë bërë mua të dyshoj nëse po bëhet i gjithë ky sulm, ose gjithë kjo performancë për të ndryshuar aksionet në këtë kompani dhe për të kaluar me majoritar në aksionet turke, por mbetet për të parë, unë nuk dua të jem asë si o gurzez në këtë histori, më vjen mirë që kemi një kompani shqiptare, më vjen mirë që kemi një kompani flamurmbajtëse, e cila për hir të së vërtetës kushtet në avion të brendshme janë të mira, krahasuar me të tjerët, por ka ardhur koha në fund fare që të liberalizoj tregu dhe të ketë kompani të natyrës. Sigurisht se jo. Do doja të ndaleshim edhe në diçka tjetër. Si njëse e mirë e kësaj çështje, meqense edhe e ke ndjekur dhe vazhdimisht përcjell përmes. Nuk jam njëse mi, përpiqem. Do doja të ndaleshim pak tek biznesmeni turk, po ashtu edhe tek biznesmeni shqiptar me cilin ne komunikuam. Mund ta quajmë një shkelje administrative të biznesmenit turk Adnan Polat që ka ndodhur apo mund ta quajmë si një mashtrim nga ana e biznesmenit shqiptar? Kjo mbetet çështje për drejtësinë që ta diskutoj, duke qenë se
në lapsusin tim mund thash garant kredie, por në fakt është garant kapari. Në gjykimin tim ti je garant për kaparin, do të thotë të dalësh automatikisht garant për shitblerjen, sepse kapari është paradhënie që do të jetë vlerë e shitjes, pra në fund fare është pjesë e gjithë vlerës totale. Këtë mbetet flasin organet e drejtësisë për ta përcaktuar, duke qenë se është një marrëveshje e nënshkruar mes tyre dhe që duhet të hyjë drejtësia për ta zgjidhur. Ajo çfarë mua më bën përshtypje dhe më ngre pikpyetja është nëse e gjitha kjo është një skenar I cili bëhet për të ndryshuar disa të dhëna të tjera, por mbetet për të parë. Duhet flasë drejtësia në këtë rast. Referuar kësaj çështje, do të shitej edhe koncesioni I markimit karburanteve ndaj GFI në këtë rast? Diskutimet dhe marrëveshjet për këtë kanë lindur që do të kishte një shitje të koncesionit. Këto ishin ato çfarë erdhën në kontratat e së natyre që u bën edhe auditimet e kompanisë të cilat dolën me përfitimet pra me përfitimet të pastra siç u shpreh edhe zoti Idrizi dhe pastaj paska qen kompania e Adnan Polat e cila nuk ka patur le të themi shumën e dur, nuk ka poseduar shumën e dur për të bërë blerje dhe nuk ka edhe banka nuk ka dalë garant, pra nuk I ka dhënë kredi banka ndaj edhe ka mbetur pezull kjo shitje ose më saktë me sa kuptohet është anulluar dhe ata kërkojnë kthim të vlerës të kaparit. Kështu që mbetem për të parë në fakt historia e koncesioneve në vendin tonë është histori jo me dytë panjohur apo unë nuk di as numrit panjohurave, kështu që mbeten marrëdhënie të cilat duhen hetuar thellësisht dhe nëse duhet ka kontrata të pastra mirëfillit thuhet faleminderit për punën e mirë, e po në rast se nuk është kështu duhet të hetohet edhe të vendosen pikat mbi. Historia e koncesioneve në vendin tonë është të mos dish nga fillosh në fillim, po gjithsesi kemi vendosur gishtin plag, tamam aty ku edhe është problematika besoj ndër më të mëdha në shoqërinë tonë. Po tani menaxhimi I do të themi hapësirave publike, financave publike këto do të prodhojnë në kushte normale. Unë e kuptoj teorinë kur thuhet që ne nuk kemi kapacitet për të menaxhuar vetë dhe ja lëm privatit. Po ja lëm gjithçka privatit realisht. Edhe nuk Edhe s'po menaxhojmë asgjë vetë. Të mos e them këtë ta mbaj kështu. Në pra të them. Të kuptoj. Sepse është ekspertët duhet të flasin. Ekspertët duhet të flasin, kur flas ekspertët nuk bëhet fjalë vetëm për diskutime televizive, pavarësisht se kanë bërë, por duhet të ketë nisma serioze për hetimin e koncesioneve dhe për pse jo edhe për kthimin mbrapsht të atyre çfarë kanë marrë dhe për mos realizime, duke qenë se teatri është një nga ngjarjet e mëdha të cilat ne po e diskutojmë dhe shpesh kemi dhe akuza po pse diskutoni për teatrin kur nuk kemi bukën e gojës, kur nuk kemi këtë, kur nuk kemi këtë. Po kjo është çështja sepse po na katandisin që ne të kërkojmë vetëm bukën e gojës dhe të mos kemi forcë dhe guxim apo edhe një këndvështrim më të gjerë për gjëra shumë më të mëdha për të kërkuar që në fakt janë të drejta tona dhe normalisht duhet të paguajmë edhe detyrimet tona. Pra nuk ka të drejta pa detyrime. Ne duhet të jemi të qartë, shqiptarët duhet ta kuptojnë një herë mirë që taksa duhet të paguar, por duhet të kërkuar llogari për atë taksë që paguan. Shqiptarët me mua në krye, të gjithë së bashku, tentojmë të t'u fshihemi taksave, të mos paguajmë dhe kërkojmë edhe të shërbime dhe ose më sa kurse kemi shërbimet, zdim ku të shkojmë. Kështu që duhet të kuptoj se cili përgjegjësit e veta. Sigurisht. Unë do të falenderoj Mirilda, kënaqësi që të kishim studio mbi të gjitha për bisedën që realizuam edhe me zotin Idrizi. Faleminderit ju pa. Shikues të nderuar, kemi qenë me kolegen Mirilda Tili në këto minuta, po ashtu kemi mundur të intervistojmë përmes Skype-it edhe biznesmenin Sinan Idrizi. Përshëndetemi për momentin.